Të nderuar teleshikues, përshëndetje, juftoj të ndiqni edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Që sot ka filluar të duket një rritje ndjeshme e fluksit të ardhjes së pushuesve kosovar në bregdetin e plazhit të Durrësit. Me 10 autobus kanë bërritur duke sjellë pushues të shumtë, të cilët kishin pritur mbylljen e muajit të Ramazanit. Teksa zbresin në Durrës ata thonë se çdo vit vin këtu, pasi ndjehen si në shtëpinë e tyre. Ndërkohë për shumë familje dhe biznese në Durrës, turizmi mbetet mundësia e vetme e mbijetesës. Rritet numri i pushuesve të cilët duan të kalojnë pushimet në Durrës. Me 10 autobuza me targa Kosove kanë zbarkuar ditën e sotme në zonën e plazhit. Lagja 13 është një nga më të kërkuarat kryesisht nga kosovarët dhe maqedonasit. Ata shprehen për mikrofonin ton se ndjehen mjaft mirë në bregdetin ton dhe janë mjaft të kënaqur me mirëpritjen që i bëhet. Nga cili qytet vini? Na vim nga qyteti Prishtina. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Po, si çdo herë. Gjithë dhe vetë. Ku qëndroni, në për hoteli apo në për shtëpijat e banorve të lagjes 13? Po, edhe në për hoteli edhe kështu. U të gjë pak ma që shna në të rasat gjepi junë. Ashtu kalujnë a mirë, gjithë këna kaluj mirë këtu. Si u duket plazhi i Durrësit, qëfar ju pëlqen këtu? Po, më ju thonë drejten, tash për tash plazhi i Durrësit te për i mirë është. Te për i mirë, shumë mirë. Ju që livdeve që mu më pëlqen shumë. Një ashtu që pëlqen e këtë familje, që me gjithë e të gjashtë e në familje. Shumë bukurë, mirë, falim dirit, mirë. Qëfar ju pëlqen më te për këtu, ambienti, kushtet? Ambienti, kushtet mirë, deti mirë. Plazhi mirë. Plazhi. Zolli mirë, rëndë. Tanat mira. Nga cili qytet vini? Nga Prishtina. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Po. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Për vjetë vina. Qëndroni në për hotele apo në për shtëpijat e banorve? Shtëpija. Kaloj mirë, falim derit. Si u duket plazhi i Durrësit, qëfar ju pëlqen këto? Po, pak ma lirë, mirë. Kjo është periuda ku zona e plazhit ka gjallërin më të madhe, pasi numri pushuesve kosovar dhe maqedonas, që preferojnë të kalojnë pushimet këtu është më i madhë. Partia Demokratike në Durrës përmes deputetit të saj Eduard Alimi ka reaguar në aktit të djegjes autoveturës Armand Elitit, aktualisht me detyrë në sektorin auditit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Deputeti Demokrat për këtë akt kriminal ka bërë përgjegjes kreun e bashkisë Durrësit Vangjush Dako dhe kreun e bashkisë Kavajës Elvis Roshin. Halimi ka bërë thirrje policisë së shtetit që të zbardhë ngjarjen dhe të vendosë para drejtësisë autorët dhe organizatorët e zjarrvënies. Sot, pas mesnata, ka ndodhur në Durrës një akt kriminal, mafios, ku bandit i kanë vënë zjarin dhe kanë shkatruar plotësisht makinën familjare të shefit të auditit Armand Elitit të KQZ-s. Ky akt kriminal i tipit mafios vjen mbas gjetjeve që bëri auditi KQZ-s, zotit Eliti, disa muaj më parë, me importimin e të paktën 3.000 votuesve nga Vangjush Dako dhe 600 votuesve nga Elvis Alia Servin Roshi, të cilët në përmjet skemës si importimit zgjedhjeve, një skemë kriminale kjo, e provuar plotësisht nga prokuroria, arritën që të manipulonin rezultatin zgjedhor. Ne i bëjmë thirje policisë shtetit, që të zbuloj sa më parë autorët dhe organizatorët dhe të tregoj me fakte se nuk është në anën e banditve dhe organizatorëve Vangjush Dako dhe Elvis Roshi, dhe të zbuloj sa më parë autorët, ekzekutorët dhe organizatorët e këti akti mafios. Ne kemi dyshimet forta se pas aktit mafios të vënjes zjarit të makinës familjare të zotit Teliti, është dyshja gjushi me Ervin Roshi. I bëjmë thirje prokurorisë dhe i kërkojmë e forcë të zhvilloj një hetim të plot dhe efikas të çështjes, duke zbuluar dhe vënë para drejtësisë banditët që kryen aktin mafioz sot dhe organizatorët të cilët kanë frymëzuar dhe organizuar këtë akt kriminal. I bëjmë thirje
dhe ose besë, të shënoj në raport, në raportin përfundimtar, këtë akt mafios, në të ushtruar nga bandat dhe nga oligarkët që janë mbas këtyre bandave, ndaj administratës zgjedhore, edhe mbas një muaj mbas përfundimit të këtij rezultati. Javën ardhshme në Durrës do të organizohen ditët e turizmit, një eveniment ky mbushur me aktivitete të cilat synojnë të nxisin turizmin. Eventi ka për qëllim që të zgjerojë ofertën turistike të Durrësit, duke promovuar edhe aspekte të tjera të industrisë turistike, që nga kultura deri tek historia dhe arkeologjia. Pjesë e këtij eventi do të jetë edhe spektakli Miss dhe Mister Turizmi, duke sjellë kështu një atmosferë më festive në qytet. Për herë të parë në qytetin e Durrësit do të organizohet aktiviteti me temë Ditët e Turizmit. Qëllimi i këtij aktiviteti, i cili do të startojë me datë 20 korrik, është rëndësia e vlerave kulturore dhe historike të qytetit. Organizatorja Muzejen Konduri e lumtur që më në fund ky projekti i ideuar nga vetë ajo po finalizohet, shprehet: Projekti Ditët e Turizmit po bëhet për herë të parë me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit dhe Bashkisë së Qytetit dhe ka si qëllim të rijetësoj të gjithë traditat, të gjithë trashëgimin kulturore të qytetit. Të mos harroni, jemi qytet mbi 3000 ca vjeçar me një pasuri nëntokësore me vlera historike, arkeologjike, kulinare që janë të pallogaritshme. Një pjesë prej këtyre do të evidentohen dhe përveç këtij propagandimi dhe rijetësimi, ne duam të tërheqim sa më shumë të ri në këtë projekt, duke i ndërgjegjësuar dhe duke bashkëpunuar me ta. Ky aktivitet do të zgjas 5 ditë. Ditën e fundit do të organizohet Miss dhe Mister Turizmi, ku një nga vajzat dhe djem pjesëmarrës do të kurorzohet me këtë çmim. Një pjesë e mirë emigrantëve të cilët kthehen në vendlindje për pushime, përpiqen që gjatë kohës të qëndrimit të kryejnë edhe pajisjen e tyre, apo të fëmijëve të lindur jashtë me dokumentet përkatëse të identifikimit. Por ajo që ndodh në të vërtetë është se mjaft prej tyre, ditët e pushimit u kalojnë duke qëndruar rallave nga një zyrë në tjetrën. Një dukuri e tillë është vënë re në qytetin e Lezhës, ku shumë emigrantë duan të aplikojnë për pasaportë, por nuk kanë mundësi ta bëjnë këtë gjë për shkak të rallëve të gjata. 10 qytetarë presin çdo ditë në radh pranë sporteleve të pasaportave në Lezhë, shpesh pamundur të mbarojnë punë, për të kthyer sërish të nesërmen dhe për të përballur me të njëjtën rradhë të gjatë. Ky fluks i lartë ka ardhur si rrjedhoje e kthimit të emigrantëve në vendin tonë për pushimet e verës. Qytetarët dhe kryesisht emigrantët shprehen se kanë ardhur për pushime, ndërsa detyrohen që këto ditë i kalojnë duke pritur në radh për një pasaportë. Ata shprehen se vijnë edhe nga qytetet e tjera, ndërsa sorallasin herë një zyrë herë në një tjetër, pa ju kryer punë. Të irrituar nga kjo situatë, ata thonë se mund të humbasin edhe vendet e tyre të punës në shtetet ku jetojnë. Kam marrë nga jashtë 2 ditë, e dyta sot e sprofunoj. Ja vajzën. Për një gabim shteti që është bërë. Unë s'është fajim, që vetëm për të ngru qytetin. Kam marrë për pushime, 2 ditë për i baj pushimet ke Lezhë. Në rrallë, 2 ditë s'kam përfunuar, s'përfunoj. Punim 2-3 veta, jo një person, që është një person atje. Vetën e jo punon, te. Ato se që të kurin veprimit, e 10 vetën ditën e hikën. Unë ditë në shtunë hikë. Vi nga rëshen i baj një letër atje të marat kupolin, shkin në rëshen, baj letë atje, vi prap këti. Tërë ditën të silën, e përqa, me pa familin, atë silën se që kem Lezhë. E kanë pa Evropën, ta si punin në Evropë. Ka letën e tjetër hinë rralë, pret, ka tjetër fmi, ka jo shtetë zonë tjetëri. Qenë këta shteti, hecë, për këshu e të me shku në Evropë kjo. Po me nërën, po pala mund e kapim këtë punë. Ka marrë gjenë 4 orë. Ka më djali, ka marrë nga Greqia këtu, për bërë pasaportën. Edhe ka lemaj të veqe tu. Aje në orën 3 mbjulli, tha, unë do hiki, tha. To lektona këtani, ku shkojnë? Ku shi pagunë? A pagunë me rogë të. Unë do hiki për Greqia, kam pagunë për 3 ditë, 180.000 leshe. Asë ja asë marrë punë këtu. Ku shmarë përgjësi për këtë punë? Problemi kemi, s'di dhe punë, se është të nëzeti, ja është të dupajnë të të mjëtë njëtë, për qajnë shmija këtu, në gjina. Edhe një përzjeset punë aty zbonë qalë për një punëtore. Përbaloj e gjithë këtë njës të. Qytetarët i bën thirrje organeve kompetente që të shtojnë numrin e sporteleve, pasi me vetëm një të tillë është pamundur që të përballohet ky fluks i lartë. Situata bëhet e vështirë edhe për shkak të temperaturave të larta,
dhe kushteve jo të përshtatshme në hapësirën e përcaktuar të pritjes për qytetarët, ndërsa më shqetësuese kjo situatë është për fëmijët e vegjël, të cilët janë të detyruar që të rrinë me prindrit e tyre në këto temperaturat e larta, si edhe për të moshuarit. Ditët e nxehta të verës kanë shtuar numrin e familjeve që në fundjavë largohen nga shtëpitë e tyre në drejtim të plazheve në zonat bregdetare. Por në Cërrik kjo ka sjellë rrezikun e vjelljes së banesave. Javët e fundit numri i vjelljeve është shtuar shumë, duke sjellë edhe panik tek banorët, ndërkohë që uniformat blu ende nuk kanë arritur të identifikojnë autorët. Pas një heshti disa mujore në qytetin e Cërrikut janë rikthyer përsëri vjedhjet e banesave. Rasti më i fundit është vjedhja e banesës së qytetarit FH në lagjen SMT në qytet. Duke përfituar nga rasti se kjo familje ndodhej në plazh, ai dutët në mesnat kanë vjedhur shtëpinë e tij, duke marrë prej andej gjithçka që kishte banesa brenda, duke filluar nga televizori, lavatriçja, frigoriferi, madje edhe perdet. Kjo shtëpi ndodhet shumë pranë rajonit policisë. Nuk është rasti i parë që në këtë qytet hajdutët po bëjnë kërdin duke vjedhur banesa dhe automjetet e qytetarëve. Pak muaj më parë u fol se u godit një grup hajdutësh, të cilët dyshuashin për vjedhjet lokaleve dhe banesave. Banorët i ka zënë frika e largimit të tyre nga shtëpia pasi mund bëhen prej vjedhjes së këtyre hajdutëve. Qytetarët kërkojnë rritje të numrit të efektivave policore pasi gjendja është tepër serioze dhe shifrat janë alarmante. Data e ndeshjes me Serbinë është gjithnjë e më afër, ndërkohë që përfundimi i punimeve në stadiumin Loro Boriçi në Shkodër duket gjithnjë e më i largët. Ndërprerjet e punimeve për rikonstruksionin e stadiumit janë të shpeshta, ndërkohë që subjekti i cili është duke zbatuar projektin nuk ka asnjë sqarim për këtë gjë. Le të ndjekim materialin e përgatitur nga televizioni i Lezhës. Stadiumi Loro Boriçi në qytetin e Shkodrës tashmë mund të thuhet me plot bindje se është kthyer në një pronë private, ku përveç firmës kontraktuese, askush nuk ka të drejtë të hyjë brenda. Askush nuk mban përgjegjësi përse firma kontraktuese ka hemertizuar çdo lloj media për të bërë transparente për opinionin publik lidhur me vijueshmërinë e punimeve. E sikur kjo të mos mjaftonte, ka pothuajse një muaj që ishte parashikuar që me ngritjen e tribunës qendrore do të pengohej komplet pamja për tribunën anësore dhe askush nuk ka vënë ujë në zjarr për këtë gjë. Përkundrazi, as nuk mendohet të prishet apo të bëhet ndonjë modifikim për këtë gafë të projektit. Radio Televizioni Lezhë ka qëndruar aty për rreth 2 orë për të tentuar dhe për të kontaktuar me përgjegjësit, por ato nuk kanë dënjuar të japin ndonjë informacion as pa praninë e kamerave. Madje kanë arritur të bllokojnë edhe çdo pallat për rreth stadiumit për të ndaluar të gjitha kamerat të marrin pamjet. Por këtu mbaron gjithçka. Gjithashtu mësohet se punëtorët kanë lënë punën pasi nuk janë të kënaqur me pagën prej 700 lekësh të reja në ditë, por edhe me urdhrat që marrin nga firma kontraktuese për të ngadalësuar punimet. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kësaj herë në vend të taksisë për të inspektuar në fshatësi siç e ka zakon, ai ka zgjedhur helikopterin. Burime konfidenciale bëjnë me dije se para dy neteve ai ka qenë në Shkodër rreth orës 2 të mëngjesit për të vërtetuar nëse po punohet me tre turne. Dhe përfundimi ka qenë zhgënjyes, pasi nuk ka parë asnjë këmbë njeriu brenda stadiumit. Siç edhe thotë edhe një fjalë urt popullore, kur iken macja nga shtëpia, mint hedhin valle, por nuk po e kuptojmë akoma se kush i bie të jetë macja në këtë rast, firma kontraktuese apo shteti. Familjet që jetojnë në varfëri nuk janë të pakta, por numri atyre në varfëri ekstreme për fat të keq është gjithnjë në rritje. Në qytetin e Burrelit, një familje me 5 anëtar mbijeton vetëm me ndihmën ekonomike, një pjesë e mirës së cilës shkon për të paguar faturat e energjisë elektrike dhe ujit të pishëm. Kjo familje për shkak të varfërisë së skajshme nuk ishte në gjendje që edhe drekën e Bajramit të Fitrit ta kalonte ashtu siç duhej. Në ditën e Bajramit që për besimtarët musliman shënon një ditë festive dhe shtrohen tavolina me gosti, në familjen Shefqet Keta me banim në periferi të ISMT-s Burrel, nuk të serviret një atmosferë e tillë. Kryefamiliari me zërin që i dridhet thotë se unë nuk kam as tavolinë e jo më gjëra për t'i shtruar në të për të festuar Fitër Bajramin. Në këtë banesë me sipërfaqe 8 metër katror jetojnë 5 anëtarët e familjes Keta. Si të ardhura, kjo familje merr vetëm 5.000 lek ndihmë ekonomike në muaj, e nga këto, 2.000 lek paguan energjinë elektrike, ndërsa për të mbajtur frymën me bukë detyrohet të marrë borxhe çdo ditë. Sa pjesëtar jeni në familje? Jam vetë i pesi. Punoni kujt? Në karrozë. Punoj. Vetëm me karrozë? Po. Po ndihmë ekonomike, ne? Ah, një 50.000 lek. Vetë i pesi.
Vetëm me këtë dhomje? Po, me qëri. Po, përbaram sa, që këni? A, he. Si shumë, a ma e keqë. Kotë. S'kemi tjetër e gjatë? Jo, ja, jo. Ja. Fara, së njëse. Mish e gjatë? Ja, së mle, fara. S'ku mle, që ti ble. Të vla në ata në dëtërimët 20.000 lek me i fjallë që jam dëpituar me dritat. Po, e nësë kam. Ndërsa zonja e familjes Keta tregon për matë televizion se s'ka pasur mundësi ekonomike për të blera sapun për të larduar e jo më për të blera lavatrica apo elektroshtëpiakët të tjera. Në këtë ditë Bajrami, familja Keta shpresonte se do t'i vinin njerëz për të ndihmuar me ushqime apo vlera monetare që edhe ajo të feston dhe si gjithë familjet e tjera, por as kjo nuk ka ndodhur. Kalon tani të kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në qytetin e Barit, një grup emigrantësh klandestin kanë protestuar, duke kërkuar që ata të pajisen me dokumentat të rregullta që ndrimi dhe pune. Ata kanë më shumë se një vit në Itali dhe ende qëndrojnë për kampe, duke si të kështu edhe reagimin e tyre. Ndërkohë plani i bashkimit evropian për shpërndarjen e emigrantëve edhe në vendet e tjera antare ende nuk ka filluar të zbatohet. Problemi e emigrantëve klandestin në Itali ka dalë tashmë nga qendrat e pranimit në rrugë dhe sheshe. Në qytetin e Barit, një numër prej tyre ka protestuar, pasi ata kanë mbi një vit që presin dhe askush nuk u jep përgjigje se çdo të ndodh me ta në të ardhmen e tyre. Autoritetet vendore në Bari nuk janë në gjendje që t'i legalizojnë, pasi çështja e tyre është ende në diskutime sipër me vendet e tjera të Bashkimit Evropian me qëllim arritjen e një marrëveshje për shpërndarjen e tyre. Por, pavarësisht fjalëve dhe deklaratave, asnjë vend tjetër evropian nuk ka marrë përsipër pjesën që i takon. Emigrantët zbarkojnë në Itali, e mbesin këtu, pa patur mundësinë e një leje qëndrimi apo pune. Ata janë stabilizuar në qendra pritje, që tashmë janë populluar aq shumë, sa që kanë filluar të shfaqen edhe ato problemet e veta të sigurisë, për shkak të kombësive dhe kulturave të ndryshme që kanë vetë emigrantët. Italia prej disa vitesh tashmë është kthyer në pikën e hyrjes së emigrantëve klandestin. Ata vijnë kryesisht nga Siria dhe nga vendet e Afrikës Qendrore. Zbarkojnë në Itali, pasi është pika më afërt e vendit prej nga nisen, që kohët e fundit është kryesisht Bregdeti Libian. Por për hir të së vërtetës, shumica dërmuese e tyre kur intervistohen duan të shkojnë në Francë dhe Gjermani. Italia ka ngritur problemin e klandestinëve pranë autoriteteve të Bashkimit Evropian, duke arritur një marrëveshje në parim që të gjitha vendet të pranojnë një numër të caktuar prej tyre, duke shpërndarë kështu peshën e këtij problemi. Por këto marrëveshje ende nuk janë konkretizuar, duke bërë që edhe vetë emigrantët të vinë në një pikë ku nuk mbanë më. Në Bari ata kanë protestuar duke kërkuar që të pajisen me leje të posaçme për të pasur të drejtën e lëvizjes me qëllim që të shkojnë më pas atje ku duan. Por një gjë e tillë u është mohuar e askush nuk e di se edhe sa kohë ata do të qëndrojnë në qendrat e pritjes. Kryeministri grek Alexis Tsipras ka reformatuar kabinetin duke larguar tre nga ministrat që kundërshtuan planin e masave ekonomike që kërkoi Bashkimi Evropian në këmbim të kredisë së re për 86 miliard eurosh. Megjithatë, kundërshtit brenda majorancës për reformat vazhdojnë. Ish-ministri i Financave Janis Varoufakis ka deklaruar se reformat janë të destinuara të dështojnë. Greqia që sot ka filluar të qëndrojë disi mbi ujë pasi Bashkimi Evropian miratoi lëvrimin e këstit të parë prej afro 7.2 miliard euro nga kredia e përgjithshme prej 86 miliard euro. Për 2 muajt në vazhdim, Greqia do të ketë mundësi të kryej pagesat e prapambetura ndaj partnerëve të vet kreditor, si edhe të vërë në lëvizje ekonominë në rënje. Megjithatë, rruga është edhe më e vështirë, pasi thuajse çdo 3 muaj në këmbim të lëvrimit të këstit të radhës, qeverisë greke do t'i duhet të vijojë me implementimin e reformave të tjera, të cilat parashikohen të godasin edhe më rënd xhepat e biznesit dhe qytetarëve grek. Por kryeministri Alexis Tsipras, duke ditur pikërisht faktin se problemet nuk kanë kaluar, ka vendosur që të paktën brenda kabinetit të tij të mos ketë kundërshtar të këtyre reformave. Tsipras ka shkarkuar tre ministrat që në parlament votuan kundër paketës. Njëkohësisht, ai ka bërë edhe një reformatim të kabinetit, duke ndryshuar disa prej portofoleve.
ndryshimet në qeveri kanë zjerë në pa problemet brenda partisë të Syriza, e cila në fakt është një koalicion i shumë fraksioneve dhe forcave të tjera të vogla politike të majta, të cilat vendosen të bëhen bashk për të maksimalizuar mundësinë e ardhjes në pushtet. Tre ministrat që nuk mbështetën paketën e reformave në parlament i përkisnin fraksioneve më ekstreme marksiste të Syrizës, duke dhënë kështu një sinjal se në të ardhmen edhe vetë Syriza mund të ndryshojë, duke u konsoliduar më tepër si forcë e majtë, sesa si parti politike e ekstremit të majtë. Megjithatë, zërat kundër ndaj planit të ri të shpëtimit që u ra dakord me Bashkimin Evropian nuk kanë të ndalur. Ish ministri grek i financave Yanis Varoufakis ka deklaruar se reformat e propozuara nga qeveria për marrjen e paketës së tretë të ndihmës financiare do të dështojnë. Sipas tij, Greqia është bërë subjekt i një programi që do të hyjë në histori si katastrofa më e madhe e parë ndonjëherë në menaxhimin makroekonomik. Për të, as kryeministri Tsipras nuk beson tek paketa e re e borxhit, por nuk kishte zgjidhje tjetër përveç se ta nënshkruante atë. Edicioni informativ në televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kabllore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv. Mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do gjeni edhe opcionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052-901-224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.